Bashkia Korçë është duke studiuar mundësinë e ngrojes së qytetit me burime të rinovueshme të energjisë. Një gjë të tillë ka bërë me dije kryetari i Bashkisë Korçë, Sot Iraq Filo, I cili theksoi se domosdoshmëria e këtij projekti vjen si rezultati I përdorimit në masë të druve të zjarri që kanë një efekt të dyanshëm në mjedis, së pari prerjen e pyjeve dhe së dyti do të jenë mjedisore gjatë periudhës së dimrit. Për këtë arsye, Bashkia Korçë në bashkëpunim me Berzh dhe Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë janë duke parë një zgjedhje alternative dhe ekologjike për këtë problem. Prioriteti ynë I radhës në drejtim të infrastrukturës është sigurimi I ngrohjes për qytetin e Korçës, duke shmangur përdorimin masiv të druve të zjarrit. Ju e dini që momentalisht pjesa më e madhe e familjeve në Korçë përdorin si burim kryesor të ngrohjes gjatë dimrit druve të zjarrit, gjë që ka një impakt të dyfisht negativ në mjedis. E para sepse për sigurimin e këtyre druve të zjarrit na duhet që të presim pyjet dhe dyta sepse djegja e këtyre druve realizohet në stofa pa ndonjë lloj sistemi filtrimi duke emetuar gaze dhe tymra gjatë periudhës së dimrit. Fillimisht artimi I një studimi pre-feasibility, pra para-feasibility, gjatë të cilit do të përcaktohet se kush do të jetë burimi I energjisë më I përshtatshëm për të realizuar ngrohjen e qytetit, pastaj do të vazhdohet me studimin e plot të feasibility-tit dhe pastaj me fazën e tretë që është dhe faza e investimit. Filo së bashku me aktorët e tjerë kanë zhvilluar një videokonferencë për të hedhur bazat e këtij investimi që konsiston fillimisht në projektin e prefizibilitetit e më pas në studimin e fizibilitetit deri në financën dhe zbatimin e projektit.